edhe emrim që u përmend, që u lekua në rastin konkret të përmes presidentit të Republikës Serbisë Aleksandar Vučićit, nuk është për të befasuar. Pse? Sepse ky libër për të cilin ai ka aluduar që duhet të flitet më shumë, në kuptimin që ai dhimbtën e kishte dhe sikletin e kishte që ky libër është shpërndarë në këndë botës dhe që sipas tij mungojnë të ashtu quajturat krimet e ushtrisë lindore të Kosovës ndaj serbëve, të cilat nuk kanë ekzistuar asnjëherë, të cilat janë trillime të bazuara në gënjeshtrat, jo tash, nuk janë të reja ato, por janë me shekuj gënjeshtra dhe trillime në bazë të cilave është ngritë edhe shteti i Serbisë pushtuese, dhe prandaj shpresoj që tash ka ardhur koha. Çka i kishe thënë? Që të vërtetat të dalin në shesh për ditë më tepër, të hidhura, tragjike, dhimbshme, por realiteti i hidhur i shqiptarëve, sepse është bërë gjenocid që nga vitin 1844 deri në vitin 1999, dhe ai libër është fat i madh për kombin ton që është përkthyer në 9 gjuhë botërore: shqip, anglisht, frëngjisht, gjermanisht, turqisht, serbisht, maqedonisht, japonisht, suedisht. Domethënë është i përkthyer edhe në gjuhën armikut.